krimi nuk përfundoi me vrasjen dhe masakrimin e qytetarëve tonë Izbic, por u dyfishua atëherë kur forcat serbe zhvarrosën të vrarët dhe i rivarrosën ata në vareza masive në përvendet të ndryshme në Serbi dhe në Kosovë. Trupat e tyre u gjetën vite më pas, duke përfshi edhe 6 muajshën Dafinën, që e tregon mizorin e krimeve që Serbia i ka kryer në Kosovë. Edhe Izbica është një ndër dëshmitë shumta që shteti serb ka kryer gjenocid dhe qëllimin e kishte që të shfaroste popullin shqiptar. Prandaj edhe sot këtu e ndajmë dhimbjen me të gjitha familjet që kanë humbur më të dashurit e tyre, sepse dhimbja e tyre është dhimbje e Kosovës. Liria u bë e mundshme shkaku i të gjitha këtyre viktimave, shkaku i luftës së drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe natyrisht sakrificës së gjithë popullit tonë. Jemi këtu sot që të nderojmë dhe përkujtojmë të vrarët nga regjimi fashist e gjenocidal i Miloševićit në Izbic, 127 sosh gjithsej, 6 janë endet pa gjetur. Si që tha dhe presidentja, ata janë rëmbyer si njerëz, si shqiptar të gjallë, e më pastaj, pas pushkatimit, u janë rëmbyer edhe kufomet, janë dërguar në Serbi dhe në fund janë zhvarrosur prej atje, por jo që të gjithë, me qenë se 6 ende nuk dihet se ku janë, në Petrovo Selo dhe i kanë sjellur këtu në atdheun e tyre në vendlindjen e tyre. Masakra i Izbicës ndodhet në akt akuzat e 6 krerëve të lartë, shtetëror, politik, policor e ushtarak të Serbisë dhe është dëshmi e gjenocidit të Serbisë, të cilën ne nuk e harrojmë kur dhe për drejtsinë, për viktimat dhe familjet që janë gjithashtu viktima dhe i gjithë populli, do të angazhohemi për jetë vazhdimisht edhe si institucione edhe si qytetarë.